Fierisht e ndalese radhës e turit elektoral që ka nisur lideri historik e Partisë Demokratike Sali Berisha në kuadrë të zgjedhjeve të 22 majt ku garon për kreun e Partisë Demokratike. Teksa shpreu mirënjohjen për demokratët që u ngritën në betejë kundër autokracisë, Berisha theksoi se ishte kjo betejë ajo që solli opozitën e vërtet dhe e riktheu partinë tek vota e lirë. Tani jemi një opozitë e vërtet. Në qoftë se ne nuk kemi parti e votës lirë, unë ju them se ne do të jemi e do të ishim fatkeqësi kombëtare për vendin. Berisha kishte edhe një kërkesë për gjithë ata që hodhën dyshime lidhur me procesin zgjedhor në kuadër të riorganizimit të Partisë Demokratike. Dyshim që keni për votën, ju duhet kërkoni verifikim. Ne zero tolerancë, duhet të tregojmë ndaj prekjes votës. Ky është një shërbim si ja bën vetës, ja bën partisë. Ish-kryeministri u ndarë dhe tek deklaratat e Ramës në Bruksel, ku than se nëse nuk çelen negociatat në qeshur, do të konsiderojmë drejtimin e vendit. Sipas tij, interesi kombëtar është në rrezik pasi Rama po synon ta orientojë Shqipërinë drejt Beogradit e Stambollit. Ku do shkojmë ne, mor zotëri, që pas ke normenti të rishojsh drejtimin ton, drejt Beogradit apo drejt Stambollit? Jo, mor zotëri. Ne, yll polar, nord, do të kemi bashkimin Europian. Ndërsa vota kundër majorancës ndaj rezolutës për dënimin e genocidit në Srebrenicë për Berishën është akt primitiv dhe turp që i mbetet të gjithë shqiptarëve. Ministra e jashtme, çon të kartonin. Po pse pranon ti genocidin serba që voton kundër? Po ky është akt primitiv. Ky është akt vasalitet i plot, ky shkelmon totalisht nga të parë interesin tënd kombëtar. Gjatëkimit demokratët e Fierit rikthyen dhe njëherë në vëmendje situatën absurde në degën e Partisë Demokratike në këtë qytet, kur çelësat i mbanë ende i mëruar i Lurzim Bashës Agron Kaplanaj. Berisha lidhi këtë me mbajtjen pezull të vendimit të gjykatës nga ndërhyrjet e Edi Ramës, ambasadores amerikane Yuri Kim dhe atyre që i quajti bashkëpunëtor të tyre në opozitë. Ai që këtu man çelësat është biznesmen me qeverinë, Edi Rama bën gjithçka me një vendim antikushtetues, antiligjor. Të maj pezull çështjen, edhe guvernatorja apo ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duke shkel kushtetutën e Shteteve të Bashkuara, duke shkel kushtetutën e Shqipërisë, duke shkel konventin e Vjenës. Nuk mund të rrish kurrë në proces gjyqësor. Ndaj edhe unë i kam kërkuar publikisht qeverisë së Shteteve të Bashkuara dhe president Biden të mos lejojë përfaqësuesin e saj të ndërhyjë në procese gjyqësore. Dhe këta përfitojnë nga kjo situatë e turpshme. Harrojnë se në këtë mënyrë, tregojnë çdo ditë më shumë veten si kolaboracionist. Sipas Berishës, Basha Alibeja e Kaplanaj po përdoren nga Edi Rama.